Mirëmëngjesi shikues të Channel One dhe mirë se erdhët në Info Morning. Gjatë gjithë javës ne do të jemi së bashku nga ora 7 deri në orën 8 për të përcjell informacionet më të rëndësishme të fillimit të mbarë të një dite. Do ndalemi fillimisht të tek parashikimi motit për të parë se si do të jenë temperaturat minimale dhe maksimale në qytetet kryesore të vendit dhe kthehemi përsëri. Vetemi përsëri tek njohuritë paraprake që do të marrim në fillim të ditës, do të mësojmë tani se si është kursi këmbimit valutor, se sa këmbehet një lek në kundrejt valutave të tjera si euro, dollar apo edhe të tjera moneda europiane, ne i shohim tani bashkë. Tani për të përcjell titujt kryesor të gazetave dhe fillojmë pa humbur kohë me Gazetën Shqiptare, titujt kryesor të saj dhe kryeartikullin Lejet Shpërblyese, është ky titulli kryesor i kësaj të përditshme që do të mund ta lexoni në brëndësi. Drejtori i përgjithshëm i burgjeve, masa për të shmangur korrupsionin. Zoto, asnjë i burgosur nuk shkon në shtëpi. Rreth 300 të dënuar bën kërkesë për të përfituar leje ditore. Urdhri nga 23 dhjetori në 5 janar. Asnjë i dënuar të mos lëviz, përjashtohen vetëm rastet e gëzimeve dhe të hidërimeve. Atentat të torra në Durrës vdesin Ervin Kodra dhe Endri Çaushaj, policia Kodra, dyherja arrestuar për plagosje mos kallëzim krimi. Viktimat 33 dhe 25 vjeç, skena e krimit në vendngjarje gjenden mbi 30 gzhoja, trupa dyor pa lëvizur, të gjitha detajet e kësaj ngjarje të rëndodhur dje në Durrës i gjeni në faqen 5 të Gazetës Shqiptare. Për të ndalur në informacionet të tjera, lazimi të rritet kufiri maksimal, blerjet në internet, sa ju duhet të paguani nëse kaloni masën e vendosur nga dogana, shkrimi faqes 9. Rrugët që blokohen sot nga policia, protesta e Partisë Demokratike tek parlamenti, Rama në Izrael, Meta në Serbi, shkrimi faqes 3. Ansambli Ushtris Ridel në skenë pas 23 vitesh Flutura Çangu interpreton edhe Ethem Qerimi, shkrimi faqes 15. Datat e aplikimit, mbrojtja kërkon 250 ushtarak, kriteret dhe dokumentacioni e lexoni në faqen 8 këtë shkrim. Letra drejtuar KQ të PPSH-s në vitin 1973, Jovan Bardhi, revolta e spaqit e nxitur nga CIA dhe Vatikani. Këshilla, ushqimet që bëjnë mrekulli në uljen e kolesterolit, shkrimi faqes 22. Dursakët sulmojnë bashkim me vezë
dhe 2 muese në faqen 13 dhe për të përcjell opinionin dhe editorialin e ditës nga Kiçoblushi, të gjithë të lumtur nga dekriminalizimi dhe efekti gjeopolitik i koalicionit islamik antiterrorist. Është një tjetër shkrim, ne kemi mbaruar me titujt kryesor të Gazetës Shqiptare për të ndalur tek një tjetër e përditshme dhe për të shkuar tek Gazeta Standard. Përcjellim titujt kryesor të kësaj të përditshme je Seanca e fundit, është ky shkrimi kryesor i Gazetës Standard. Majoranca me amnisti dhe dajak, opozita me protest. Majoranca e qeverisës e mbyll sot vitin 2015 në parlament me miratimin e projekt ligjit për faljen e 700 të burgosurve, kurse Partia Demokratike ka vendosur të rrethoj seancën me mira protestues të rinj. Krimi i godet në Durrës, shkrimi faqes 8, atentat dy të rinjve tek porti briten Ervin Kodra dhe Endri Çaushaj, këtë e lexoni në Brëndësi. Të tjera shkrime që mund të lexoni. Replikat mes PD-s dhe PS-s në kryet Partisë Socialiste në Shkodër, i akuzuari për vrasje socialistët, kishte armë me leje, shkrimi faqes 2. Buxheti viti 2016, këshilltarët e LSI-s në bashkin Tiran, një dëgjes publike me administratorët, shkrimi faqes 7. Për të zbritur më poshtë, procedurat ligjore, qeveria po vonohet duke bërë rishikime, buxheti nuk hyn dot në fuqi as në 1 janar. Vjedhja spektakolare, grabitja e 3.8 milion eurove në rinas, policia identifikon pronarët e makinës së grabitësve, shkrimi faqes 8. Mistere, suplement, njerëzit që kanë sakrifikuar veten për shkak të besimit fetar. Misteri librit të kuq të Jungut, këshillat e mjekut, diabeti, cilët ndihen më të rrezikuar dhe cilat janë format e trajtimit. Hape terminali autobusve, kryetari i bashkisë Velie paralajmëron gjoba të rënda për mjetet që shkelin ligjin. Dhe një tjetër shkrim në Gazetën Standard, letrat shqipe dhe gjuhët e tjera të saj nga profesore Floresha Dado, këtë shkrim e lexoni në faqen 9, ne e lëmë një në Gazetën Standard për të fokusuar në një tjetër të përditshme dhe për të përcjell titujt kryesor. Dalemi tek Gazeta Mapo, atentati ekzekutohen me breshëria automatiku, dy të rinj në Durrës, është ky shkrimi i ngjarjes së dieshme ndodhur rreth orës 8:45 minuta në qytetin bregdetar. Qes Dia, dosja e plotë e Ismailajt, ja format e mashtrimit me 4.6 milion euro. Dekriminalizimi, Partia Socialiste premton pastërti në parti, pas akuzave për cubin e Shkodrës, shkrimi faqes 5. Mediu pranon arrogancën dhe ishte përndjekurve, nuk bëm aq sa ç'duhet. Ngërç nga Bojar Kapexhiu, nuk është nevoja, është falas, mjekësia falas, ishte për fushatën, meri dhe tisi gjithë të tjerët, është kjo diqitur nga i minjori Kapexhiu. Oped në faqen 12-13 mund të lexoni. Opinion nga Dritan Hoti, Turqia dhe Rusia për plasja e perandorive. Një tjetër opinion nga Mark Champion, Hey Europe, mos e kthe Kosovë në problem të madhë. Dhe nga Rudina Gjunga, rruga e rilindjes mund të lexoni në Brëndësi. Suplement studentis, gjithë qeveria studentore, uet leksioni demokracisë që vjen nga të rindë, është ky një tjetër shkrim. Dhe së fundi, afër larkë si ishte bota në vitin që po mbyllet, do të mund ta lexoni në Brëndësi të Gazetës Mapo. Ishin këto disa prej titujve kryesor të kësaj të përditshmeje për të shkuar në një tjetër gazetë dhe për të lexuar të tjera informacione. Dalemi tek Gazeta Dita dhe titujt kryesor po të kësaj të përditshmeje, dje në mbrëmje, ekzekutim në Durrës, cilët janë viktimat. Lajmi i vonë, skenar thriller pranë Torres, makina në ecje përplaset me lokalin, detajet i gjeni në Brëndësi. Në Gazetën Dita nga Andrea Stefani do të mund të lexoni. Truku, revolucioni paqësor dhe marifeti i një stalinisti të arnuar. Këta analistë të plotë e gjeni në faqen 3, ne shkëpusim disa rreshta. Frikën e reformimit të drejtësisë dhe tentativat bolshevike të përmbysjes së qeverisë me dhunë, çfarë fshe maska e retorikave të shporjes, dëbimit dhe pse shpresa
tek destabiliteti politik, është e vetme që i ka mbetur PD-s për të larguar vëmendjen nga llogaridhënia e gjeni në brendësi këtë shkrim. Në brendësi do të mund të lexoni vendimi toka buqësore, aktet që të japin pronësin, shkrimi faqes 4 dhe 14, dhe histori e vërteta e tre heronjve të harruar nga Mirdita. Së fundi, profesor Kostillari dhe incidenti me Kutelin mund të lexoni në brendësi, dhe pse nuk ka fonde për policët e burgjeve, letër në redaksi është në faqen 6 dhe 7 ku informacion, ne kemi përfunduar me të përditshme ndita. E radhës vion një tjetër gazet. Ndalemi tek gazeta Telegraf. Qoqata e avokatëve antikorupcion të arrestohet Gzim Kalaja dhe Kol Nikola. Apel kryerëve të shtetit dhe ambasadorve perëndimor, Kasapana me qindra pasurit sindikatës dhe konfederatës politikanë të lidhur me kryemadrapazët sindikalistë, sa ishin dhe sa kanë mbetur nga ish-pronët e bashkimeve profesionale, raporti plot dhe bazën ligjore, në lexonin faqen 7. Skandali qeveritar fituesi konkursit për zonën historike shpallet që në prezantim, urbanisti dhe arkitekti njohur Besnik Alia i denoncon farsën e konkurimit për zonën historike të jugut të vendit. Përfaqësuesja e qeverisë e hapim konkursin me prezantimin e studios fituese Atelier 4. Trondite Durrësi, krimi për gjakri lindje në hyrje të portit, Briten Ervin Kodra, 33 vjeç, dhe Endri Çausha, 25 vjeç, autorët largohen në drejtim të paditur, shkrimi i faqes 2. Deputeti e PD-s Liliana Elmazi, opozita ka përgjegjësi për të dhënë alternativat e saj dhe për të shpëtuar vendin nga gremina, shkrimi faqes 4. Në faqe 9, lyhet me Gëlqera Aksi, Rogozhin Kapshtic, Haxhin Asto dhe kreu i ARSH-s, gjika shkojnë në vendin e krimit 8 miliard lek për sinjalistikën. Rrish shfetet në spitale, pacientët në QSU të, mirë që na kërkoni para që nga roja e deri tek mjekët, po të paktën mos na lini të vdesim, është shkrimi faqes 13. Të tjera shkrime nga aktualiteti në brendësi në faqet 5, 8, 10 dhe 20, të rinë të lëriz debat për reformën në drejtësi. Timo Luto, fama e koncertit Albanos dhe Rominës, Gzim Kabashi, artistë dursak në festivalet e radio-televizionit. Flet drejtori akuz Dibër Agroncara, profili i rilindur i një institucioni në shërbim të qytetarëve, vërbimtari aktive për kontrollin ushqimor në tregje. Ndërko mund të lexoni suplementin Pena Shqiptare, ese nga Sami Frashëri, Mehmet Latifi, Niko Ligori, Gzim Loka dhe Mustafa Berati në faqen 2, poezi nga Enrieta Sina, Lulieta Pasholari, Artan Balgjini, Basir Bukashi dhe Agim Jazaj, kritik letrare nga Qerqis Myftari, Adil Fetahu e në brëndësit të tjera dhe botime të reja nga Joana Hada, Martin Cukala, Milaim Kadriu dhe Arben Kondi. Opinion dhe koment si për marësit dhe dëgjimi klientëve dhe së fundi nga Erion Muho do të lexoni KLSH dhe auditimet e fondeve publike. Ne kemi përfunduar me gazetën Telegraf për të shkuar në një tjetër të përditshme në këto momente. Dhe ndalemi te gazeta Tema në këtë 21 dhjetor. Pronat në Shqipëri, vrima e zezë që po i përthith të gjithë mund të lexoni në faqen 6 edhe 7 këtë shkrim. PD e kthe në qesharake, bën thirrje për protest me një humorist. Adrian Gjilari, dyshime dhe për pastrim parash me Gjorgjanin Amiran Gjanashvil, shkrimi faqes 3. PD akuzon si vrasës kreun e PS-s në Shkodër, por del blof, shkrimi faqes 4 edhe 5 në brëndësi të gazetës Tema. Edi Rama, simpatia dhe zhgënjimi im nga Fatos Nano, shkrimi faqes 10. Antena brënda familjes, ngjarjet që trunditën javën. Kriza të reja dhe të vjetra për BN, shkrimi faqes 6. Nga Gjergje Rebara mund të lexoni medaljet e veteranëve si e gjykojmë historinë në kontekst jo faktual, shkrimi faqes 6. Në faqen 8 dhe 9 nga Lorenz Vangjeli lexoni edhe sikur Rama, ministrat dhe të tjerët. Artan Fuga, ne jemi populli varfër, ju gënjeni o budallënj.
Nga mentor Kikia, të mbjellim pem ndalë masakrës në pyje para moratoriumit, ishin këto shkrimet e gazetës Tema për të fokusuar në një tjetër të përdiqme dhe për të shpar se cilë do t'jenë titujt kryesor të saj. E radhës është Gazeta 55, vjedhja reforma themelore Ramës, ky është kryeartikulli i kësaj të përdiqme e qeveria Edvinit, ka sjell vetëm një risi përdorimin e këshillit të ministrave për vendime që ligjërojnë vjedhjes i reforma themelore kryeministit. Lista e koncensioneve rendit në këtë mënyrë dhjetra zhvatje të fondeve shtetërore, ku spikasin qindra milionat e Vilmanushit, Ilir Beqës, Arben Ahmetaj dhe kinesve të spitalës si klient personal të vetë kryeministrit. Këtë shkrim të plot e lexoni në brëndësi të 55-ës. Protest kundër ekstremistit të Taulant të Ballës, myftiu që shëndroi xhamit në zyra elektorale. Kërkohet dorëheqja e myftiut Taulant Bici në librazh njeriut të Taulantit deputet, i cili favorizoi shëndrimin e xhamive në vatra ekstremizmi me kushtet të luanin dhe rolin e militantëve partijak. Protestuesit kërkuan edhe hetimin e fondeve që anargjuar nga myfti Bici si edhe burimi i tyre. Një shkrim, një editorial nga Sali Berisha mund të lexoni me titullin Dekriminalizimi apo De-Edvinizimi, nxori moralisht jashtë ligjit Edvin Kristaq Ramën. Opozita, Rama po refuzon dekriminalizimin në kryet Partisë Socialiste në Shkodër, autori i një vrasjeje. Mbrojtja Edvinit reagon Partia Demokratike me 70 apo 80.000 euro e blet pafajsin e ti zoti kryeministër. Nga Meli Fasko, sot të rind në protest që nesër për demokracin të ketë fest. Me Tahirin plumbat të presin në port pa shkelur mirë në Shqipëri, ky është shkrimi në brëndësi që i referohet në ngjarjes së dieshme në Durrës, ku dy të rinj mbetën pa jetë. Kërshëndela apo Krishtlindje nga Mehmet Bezi, në gjuhën tonë të bukur Shqip. Edvin, ti e di se protestat nuk janë as opera dhe as balet nga Fatmir Guda, Bilanc lufte e rrugëve të Shqipërisë nga Elmazi Sufi mund ta lexoni në brëndësi të 55-s dhe së fundi për cilësim Këshilli i Shtetit dhe zhdukja e konfliktit midis institucioneve nga dosier në faqen 16 dhe 17 kemi përfunduar dhe me gazetën 55 ne zhvendosemi në një tjetër gazetë. Për cilësim titujt kryesor të gazetës Integrimi, dëgjesat për buxhetin e bashkisë Rroka, emisioni lësisë në Këshill, përçimi i zërit dhe problematikave të qytetarve të Tiranës. Këshilltarët e lësisë në Këshillin Bashkiak zhvilluan një konsult publike me administratorët të njësive vendore në Tiranë në kuadër edhe të dëgjesave dhe problemeve të qytetarve për buxhetin e 2016-s. Erisa Xhixho, prioritet për ne politikat që garantojnë punësim dhe më shumë investime për të rritur shërbime ndaj qytetarve. Endrit Brahim Lari, është domosdoshëm debati konstruktiv në komisione për çdo propozim konkret të administratorëve të njësisë. Inspektim segmentit rrugor Rogozhin Kapshtic Edmonda Gjinasto, zero tolerancë ndaj subjekteve private që dëmtojnë sinjalistikën. Njohja e mrekullisë së dytë, rruga drejt shëntërimit të Nën Terezës, Meta, çast emocionues dhe moment reflektimi për çfarë mund të bëjmë më mirë. Studentët e LRI-s në Fakultetin e Drejtësisë bisedon me ministrin Ylli Manjani, reforma e drejtësisë është përgjegjësi e shoqërisë, nuk mund të ketë integrim pa të. Takim me trupën inspektuese dhe media në prag të fundvitit, drejtan Ylli 3 herë më pak gjoba ndaj biznesit, mbi 120.000 punonjës të rinj të siguruar. Koment, një udhëtim në botën e vitit 2015, rezoluta OKB-s dhe lufta ndaj terrorizmit nga New York Times e lexoni në faqen 11 dhe ne kemi lëmpastit të kryesor të gazetës Integrimi për të ndalur në të tjera të përditshme. Do të shkojmë fillimisht te gazeta Panorama Sport dhe për të parë titujt kryesor të saj. Skënderbeu në kundër sulm arbitrat favore Partizanit. Kampionati më i dobët se vjet Partizani ecën vetëm prej Starovës. Tirana s'ka shtyllë kurizore, vetëm emra pa shkëlqim. Rudi Vata e prisa gabimin e Sukajt, jap se të lënë në balt. Reagon klubi korçar të kuq të tregohen burra, duhet të pranojnë humbjen. Shkrimet të tjera, hyka, zviceranët festuan për Shqiprinë, sinjalistikat, më falni, shiaksit akuzojnë në Peshkopi, shkullën tubat e sobës për të narahur. Tirana, kushti dajës kërkon dy bombera në janar,
U 17 dhe u 19 vllaznia i merr fronin Shkëndijës në faqen 10 dhe 11 këto shkrime. Të tjera informacione, Lazio trondit Interin, Juventusi 3 pikë larg. Milani Poker, Gajliani nuk ka blerje një anar, Ancelotti krenar që do të drejtoj Bayernin. Barça kampione botës Reali shënon 10 gola dhe me këto shkrime ne lëm pas gazetën Panorama Sport për shkuar tek një tjetër e përditshme sportive. Gazeta Sot Sport, Anglia, presion Francës, shkak 2500 bileta më shumë për Shqipërinë. Anglezët akuzojnë Federatën Franceze për favore ndaj tifozëve kuqezi. Të tjera shkrime dhe informacione do të mund të lexoni. Taka e Partizanit i iku goja, po ka pretendimet bëj komision strategjere e korçarëve klonojnë Oliankën. Salihi operohet me sukses në Vjenë, por mungon një muaj. Skënderbeu si Ajaxi i merr talentet nigerian dhe i hua zonën superiore, shkrimi faqes 2 dhe 5. La Liga çmenduri në Bernabeu, Reali 10 gola Vallecanos në faqen 20, Katalanasit Barça rrëmben edhe botërorin e klubeve shkëlqen Suarez. Seria A triumfojnë Juve, Milan dhe Napoli dështon Interi. Skandaloz dhe Tirana, ekip pa emocione po e braktisin edhe tifozët. Vllaznia bardulla Tiranën për pak e mundën me të rinjtë. Dhe flamurtari, Telushin dhe sfiden Skënderbeun se diskutojnë. Surpriza, Jashnica lë Skënderbeun për Bundesligën, volejbol, Gorenza, synem kupën e Shqipëris. Kategoria e parë, Beslidhja, Krepi, fitore në MHO-i, portieri kundështar. Erzeni akuze e Shjakzve në Dibër në Rahën me tupsobe. Luftëtari, Canka nuk do të rrezë të shënuari as në 2016-ën. Dhe zyrtarizimi, Ballshi bën surprizë, Stavrinica do të drejtoj Bylisin. Ne lëm pas gazetën Sot Sport për të shkuar tek një tjetër e përditshme sportive. Lexojmë edhe Sport Express Partizanin se vodëm është ky titulli kryesor i kësaj të përditshmeje. Korçarët me pasoja nga kryendeshja Salih mungon 3 javë, Josa Pagjash titular drejt Vlorës. Presidenti Skënderbeut Takajt si kuptoi akuzat e tyre për gjykim të mos bëjnë viktimën. FSHF gaboi me gjyqtarët, dënoi gestin e Sukajt, e lexoni në Brëndësi Mazrekaj në radarët e klubeve gjermane. Zyrtare Stavri Nica bëhet trajneri i ri Ballshiotëve. Kuksi barazimi skuadra në bankën e të akuzuarve. Flamurtari Sinani tani Mercato sjell 7 lojtarë në Vlorë. Kampionati moshave U17 ndalet Shkëndija, të i afrohet Tirana, U19 Skënderbeu e Vllaznia. Në komandë, nisme Edi Bran, Verisia, Korabi pururon Akademinë e Futbolit. Sport në përbot Serie A, Juventus fiton me zdrithërimash, Mandzukic do pjetë. Kandreva fundoz Interin, Miha ja del me përmbysje. Zyrtare, Pep lë Bayernin e pason Carlo Ancelotti. Tronditet stoli i Van Galit, Mou është hija e ti. Barça plotëson me 5 tituj sportën e vitit 3 dhe me këto tituj ne kemi përfunduar gjithashtu edhe të përditshmen Sport Express, por gjithashtu edhe të gjitha të përditshmet kryesore dhe titujt më të rëndësishëm të pasqyruara në faqet e para. Do të shkojmë në këto momente në reklama dhe kthehemi përsëri. Mirë, jemi përsëri së bashku për të ndalur tashmë dhe për të kujtuar disa nga ngjarjet më të rëndësishme të një dite më parë dhe pa diskutim si kundër e vutre edhe nga shtypi i ditës. Ngjarja kryesore ishte ajo që ndodhi në Durrës pasi një atentat me armë zjarri ka ndodhur mbrëmjen e së diellës në Durrës, ku si pasojë kanë mbetur 2 persona të vrarë. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 20:45 minuta në hyrje të portit të Durrësit. Dëshmitarët nga vendi i ngjarjes kanë deklaruar se viktimat u qelluan në një makinë tip BMW me të cilën ishin duke u udhëtuar. Po sipas dëshmitarëve, viktimat janë qelluar me automatik nga persona të paidentifikuar, të cilët po udhëtonin në këmbë. Dhe pas krimit janë larguar me shpejtësi. Automjeti BMW pasi është qelluar është përplasur edhe me një mjet tjetër. Viktimat ishin shoferi i mjetit BMW dhe pasagjeri. Një prej viktimave u identifikua të paktën në informacionet e njënate më parë me inicialet e K, por që më pas edhe u konkretizua dhe policia mbriti në vendngjarje dhe ka nisur hetimet për të zbuluar se çfarë realisht ka ndodhur. Deputeti demokratën Keleda Libeja i akuzoi socialistët për pakt me krimin, pavarësisht se siç tha ai,
Vetëm pak ditë më parë u miratua me konsensus të gjerë ligji për dekriminalizimin. Si pas Ali Bejajt, Edi Rama ja ka besuar Partin Socialiste të Shkodrës Martin Cubit, i cili kur ishte kryetar komune, në 27 prill të vitit 2009 ka vrarë një shtetas. Me gjithë marrëveshjen e arritur për dekriminalizimin, Edi Rama po vazhdon paktin me krimin, duke inkriminuar të gjitha hapësirat që nuk i mbulon dot ligji. Ai ka emëruar në kryet Partisë Socialiste në Shkodër një bandit të njohur, një vrasës. Edi Rama ja ka besuar Partinë Socialiste në këtë zonë Martin Cubit, i cili kur ishte kryetar komune më 27 prill të vitit 2009 ka vrarë një shtetas. Partia Socialiste reagoi më njëherë pas deklaratave të deputetit demokrat Enkeled Alibeaj me anë të një njoftimi për mediat. Celia Roz thotë se deklaratat e Alibeajt janë fabrikim i radhës së Shqupit në tentativën e tyre për të kriminalizuar çdo kënd. Shtetasi Martin Cubi, në cilësinë e kryetarit komunës Pult, nuk ka qenë agresori, por viktima e një sulmi të rënd fizik ndaj tij gjatë periudhës kur ushtronte detyrën në vitin 2009. Si rezultat i sulmit, Cubi ka mbetur i plagosur dhe ka përdorur një armë të regjistruar me leje për të vetëmbrojtur, thuhet në deklaratën e Partisë Socialiste. Sipas kësaj partie, qoftë vendimi i gjykatës në shkallën e parë, qoftë vendimi i formës së prerë në apel, e kanë nxjerrë ish kryetarin e komunës të pafajshëm, duke konfirmuar faktin se arma ka qenë me leje dhe është përdorur vetëm për qëllime vetëmbrojtjeje. Një ditë më parë, aktori i njohur i skenës Julian Deda kërkoi nga të rinjtë shqiptarë të marrin pjesë në protestën e së ënës për largimin e qeverisë që do të mbahet përpara parlamentit. Ai tha se është koha e duhur për të treguar vendosmërinë qytetare kundër politikave represive të qeverisë. Kjo thirrje për çdo të ri vjen nga fakti se secili nga ne, çdo qytetar i vendit që ka një biznes do përfundojë në burg për një kupon. Dhe kuarsimi i lartë për të pamundurin është bërë i pamundur nga kjo qeveri. Ne vetë duhet fillojmë të ndezim dritën e shpresës së pari dhe minimalisht duke reaguar ndaj kësaj keq qeverisje. Protestat e dashur miq është i vetmi mjet demokratik që ne kemi, prandaj të dashur bashkëmoshatar, ju ftoj që nesër në orën 10, dalim dhe të mblidhemi në protest për para parlamentit dhe t'i themi ndal këti modeli të keq qeverisjes. Kemi vetëm dy rrugë. Ose do rrim me duar në xhepa dhe do mallkojmë lokaleve, ose do ngrihemi dhe me energjinë tonë pozitive të sjellim sadopak ndryshim. Koha është tani, o sot, o kur. Ndërkohë, Drejtoria e Policisë së Tiranës ka marrë masa për mbarvajtjen e protestës, e cila do të zhvillohet ditën e nesërme. Pra, ky ishte lajmërimi ditën më parë sa i takon protestës që mbahet sot përpara parlamentit. Për këtë arsye, policia ka marrë masa për ruajtjen e rendit dhe sigurisë dhe ka filluar që prej orës 1 të mëngjesit të ditës së sotme që nuk do të lejohet parkimi automjeteve deri në përfundim të protestës në rrugët George Bush, nga ura Elbasanit, kryqëzimi tek sheshi Sulejman Pasha, bulevardi Dëshmorët e Kombit, nga ish hotel Dajti deri te kryqëzimi rrugës Murat Toptani, rruga Abdi Totani tek drejtoria e Burgjeve dhe rrugica pranish Partisë Demokratike, ndërkohë do të ketë devijim të trafikut në shumë segmente rrugore. Policia e Tiranës në njoftimin e saj u sugjeron qytetarëve të largojnë automjetet e tyre në rrugët e sipër përmendura, duke lehtësuar kështu edhe punën e policisë rrugore. Në të kundërtën, do të ketë masa, ka njoftuar policia. Raportimet se 17 fëmijë jetim nga Shqipëria kanë përfunduar në duart e Shtetit Islamik ka bërë që shoqëria civile dhe shoqatat që i mbrojnë të japin alarmin për rreziqe dhe situatën në të cilën ndodhet kjo kategori. Kreu i shoqatës së jetimëve Ilir Cumani kërkoi ngritjen e një task force mes institucioneve të sigurisë për të parandaluar trafikimin dhe abuzimin me fëmijët.
Raportime se 17 fëmijë tim nga Shqipëria janë rekrutuar nga shteti islamik ka bërë që shoqëria civile dhe shoqatat që i mbrojnë të japin alarmin për rreziqet dhe situatën në të cilën ndodhet kjo kategori. Në ditët e fundit, raportohet se 382 fëmijë tim nga Shqipëria u trafikuan e poshfrytëzohen në rrugët e Londrës, ndërsa 17 fëmijë të tjerë përfunduan në duart e ISIS që bashkëpunon me krimin organizuar dhe trafikantët në Ballkan. Ndaj Ilir Çumani, shoqatës i jetimve kërkoj ngritjen e një task force mes institucioneve të sigurisë për të parandaluar trafikimin dhe abuzimin me fëmijët. Të ngrihet një task force e përhershme e përbërë nga strukturat e Ministrisë së Brendshme në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, si dhe Prokurorinë e Përgjithshme për parandalimin e fenomenit të abuzimit dhe trafikimit të fëmijëve. Ish presidenti Alfred Mojsiu i vlerësoi të pamjaftueshme institucionet që kujdesen për këtë kategori, ndaj dhe kërkoi që shteti të ngrihet në nivelin e përgjegjësisë që ka. Janë pamjaftueshme për vetë arsye sepse këta njerëz kanë nevojë për gjësi, kanë nevojë për edukim. Ndërsa kryetari i Komitetit të Pajtimit Ndërkombëtar, Gjin Marku, përdori shifrat për të treguar nevojën dhe rezultatet të mbështetjes së qeverisë. Në kundërshtim plot me 8 vite abandonimit procesit pajtimit, një bashkëpunim të shkëlqyer me drejtorinë e policisë së shtetit, me Ministrinë e Brendshme dhe me qeverinë. Nga 900 fëmijë të ngujuar që ishin në vitin 2013, numri të zbres në 590 në vitin 2014 dhe sot është në 68. Në tërëzën të gjithë frontalisht kundër abuzimit me fëmijët jetim, morën pjesë personalitetet të njohura në fushën e politikës, medias OJF, aktorët institucional politik borës Elis Batues. Shkatërrohet banda shqiptaro-greke trafikimit të drogave të forta në shtetin e Elen, truri i bandës më falin ishte një 36 vjeçar shqiptar. Në pranga kanë rënë 20 persona, 10 grek, 9 shqiptar dhe një sirian, ku mes të arrestuarve kishte edhe 2 femra, një shqiptare dhe një greke. Policia greke shkatron një organizatë kriminale të trafikimit të lëndëve narkotike, e cila fuste në shtetin Elen sasi të mëdha droge. Në rrjetin kriminal ishin përfshirë dhe punonjës policie, operacione antidrog u zhvillua nga policia Atikës. Mediat greke raportojnë se organizata kriminale merre me furnizimin, transportimin dhe magazinimin e drogës për punimin e lëndës narkotike, si dhe qarkullimin dhe tregtimin e drogës në tregun e brendshëm, gjatë një operacioni masiv, gjatë fundjavës në zonat të ndryshme të Atikës dhe në Çania të Kretës u arrestua 20 antarë të këtij rrjeti, të moshës 20 deri në 45 vjeç, përfshirë dhe bosët e rrjetit. Nga të arrestuarit më thotë se janë 10 shtetas grek, 9 shqiptar dhe një sirian. Në mesin e të arrestuarve janë edhe 2 femra, një shqiptar dhe një greke. Në total, prokuroria ka ngritur akuzë ndaj 43 personave, 6 prej të cilve aktualisht janë në burgjet greke. Nga hetimet e prokurorisë mësohet se antarët e bandës, për të mos rënë në sy dhe shmangur përgjime telefonike në bisedat e dyre, përdornin terma të lojës së futbollit. E gjithë organizata ishte e përmbledhur në 3 nën grupe. Truri i saj mësohet se ishte një shtetas shqiptar me inicialet KE, 36 vjeç, i cili u arrestua në Maqedoni. Grupi i parë i drejtuar nga 36 vjeçari ishte aktiv në importin e drogës në qendrën e paraburgimit të Korridallos. Grupi i dytë, i kryesuar po nga 36 vjeçari, ishte aktiv në importin e drogës nga Turqia dhe Shqipëria dhe shpërndarën më pas në Athinë dhe në rajonet e tjera të Greqisë dhe në vendet e Evropës perëndimore. I treti, me koordinator një 33 vjeçar shqiptar dhe një 25 vjeçar grek, ishte aktiv në importin e drogës nga Holanda, Turqia dhe Shqipëria dhe tregtimin e lëndës narkotike në rajonin e Atikës perëndimore. Mësohet se në pranga kanë rënë dhe një punojës i policisë për dhënje informacioni zyrtar në lidhje me kryerjen e operacioneve policore ndaj bandës. Mendohet se rrjeti kriminal ka arritur të pastrojë më shumë se 3 milion euro. Smogu në nivele shumë të larta e të rrezikshme ka mbështjellë kryeqytetin kinez Pekinin një ditë më parë. Niveli smogut shënoi shifra mbi 200 nga normat e lejuara, gjë që konsiderohet mjaft e dëmshme për shëndetin. Smogu në nivele shumë të larta e rrezikshme ka mbështjellë kryeqytetin kinez Pekinin këtë të diel. Niveli i smogut ka shënuar shifrat mbi 200 nga normat e lejuara, gjë që konsiderohet mjaft e dëmshme për shëndetin. Ditën e premte Kina kishte paralajmëruar banorët e Pekinit, por jo vetëm, të përgatiteshin që këtë fundjavë do të mbuloheshin nga smogu, gjë që përsëritej për herë të dytë brenda shumë pak ditësh. Për këtë arsye, Pekini ka lëshuar alarmin e kuq herën e dytë, pasi e lëshoi më parë javën e kaluar. Alarmi i kuq lëshohet në ato raste kur qeveria beson se cilësia e ajrit do të kalojë mbi 200 nivelin e lejuar dhe një situatë e tillë zgjat të paktën 3 ditë. Banorët e Pekinit kanë qenë shumë të shqetësuar për këtë situatë që është përsëritur 2 herë në 2 javë.
Ata kanë dalë në rrugë me maska, duke mos guxuar t'i heqin, pasi kjo do të ishte shumë e rrezikshme për shëndetin e tyre. Shumë banorë thonë se kanë frikë të dalin në rrugë, nga sasia e madhe e smogut, por ndihen të detyruar, pasi u duhet të shkojnë në punë, në shkollë e të kryejnë aktivitetet e tyre ditore. Një protestë e pazakontë është mbajtur ditën e shtunë në Betlehem. Një grup i madh banorësh palestinez të veshur si baba gjysh kanë marshuar në rrugë në Bregun Perëndimor duke protestuar kundër politikave të zbatuara nga Izraeli. Një protestë e pazakontë është mbajtur ditën e shtunë në Betlehem. Një grup i madh banorësh palestinez të veshur si baba gjysh kanë marshuar në rrugë në Bregun Perëndimor duke ngritur krye kundër politikave të zbatuara nga Izraeli. Por fundi i protestës nuk ka qenë fort pozitiv, pasi ka degraduar në përplasje fizike mes protestuesve dhe forcave të policisë. Si rezultat i përleshjes, raportohet se kanë mbetur të plagosur të paktën 14 palestinez. Por babagjyshët nuk kanë qenë të vetmit pjesëmarrës në protest, pasi ka pasur dhjetra demonstrues të tjerë, të veshur me maska gazi e me pankarta në duar. Edhe pse babagjyshët i kanë ofruar ëmbëlsira policisë, kjo nuk e ka shmangur përplasjen mes tyre. Burra të veshur me maska e shaje kanë filluar të hedhin objekte të ndryshme ndaj efektivëve izraelitë. Këta të fundit u janë kundërpërgjigjur me gaz lëcielës, tymuese e plumba gome. Reagimi i policisë ka bërë që protestuesit të tërhiqen. Një skenë ngjashme me dhunë dhe arrestime u përsërit edhe vitin e kaluar, kur rreth 80 palestinez protestuan në rrugët e Betlehemit kundër pushtimit izraelit. Dhe së fundit do të shohim disa nga zhvillimet kryesore nga bota e showbizit. Madonna ka sqaruar se pretendime se është dhunuar fizikisht nga Sean Penn gjatë martesës së tyre në vitet 80 nuk janë as pak të vërteta. 57 vjeçarja është shprehur se tashë theme se aktori e ka rrahur atë me shko bejsbolli në vitin 1987 dhe se e kishte hedhur dhe e goditur atë në vitin 1989, janë të gjitha mashtrime. Në deklaratën e saj, ajo është shprehur, jam e vetëdijshme për tashë themet që kanë qarkulluar për vite me radhë duke akuzuar Sean për një dhunim fizik ndaj meje. Por janë thjesht mashtrime, shpifje dhe janë bërë për qëllim të keq. Bar Rafaeli është ndaluar dhe shoqëruar nga policia izraelite gjatë mbrëmjes së të njëjtës pasi dyshohet për evazion fiskal. Lajmi është bërë i ditur nga BBC e më pas ka marrë dhënë duke u publikuar në të gjitha mediat botërore. Supermodelja izraelite akuzohet se nuk ka raportuar miliona pound të ardhura nga jashtë shtetit, ashtu sikurse edhe mijëra pound përfitime artistike të padeklaruara. Përfshi këtu përdorimin pa kosto të makinave Range Rover dhe Lexus, të cilat janë dhënë asaj në këmbim të promocioneve publike. Policia pretendon gjithashtu se ajo është përpjekur të fshehë faktin që ka qenë rezidente izraelite, duke jetuar në shtëpi që figurojnë të regjistruara në emër të nënës dhe vëllait të saj, pasi izraelitët që nuk janë rezident, përjashtohen nga deklarimi i të ardhurave të fituara jashtë. Caitlyn është emëruar ditën e njëjtë si personi më magjefsës për vitin 2015. Ka qenë legjenda e televizionit Barbara Walters, ajo që ka dhënë këtë titull për ish fituesin e medaljeve në lojrat olimpike Bruce Jenner, për një zhvendosje sizmike në botën gjinore, duke u transformuar në Caitlyn këtë vit. Për mes transformimit të saj, Caitlyn Jenner ka transformuar edhe shoqërinë këtë vit, ka thënë Barbara në eventin e përvitshëm të 10 personave më magjepsës, duke shtuar se kjo gjë bën që ajo të cilësohet si një nga personat më magjepsës të 2015-ës. Mirë, ne kemi mësuar dhe disa nga të rejat më të fundin nga bota e showbizit, ndërsa është momenti tani për të ndalur tek një tjetër material, po ka që rëndësishëm kalendari historik, një material i cili nëpërmjet videos edhe audios, informacioneve për aq përcjell, na kthen pas në kohë, në vite, në disa prej ngjarjeve më të rëndësishme të shënuara në datën 21 dhjetor, por në periudha të caktuara kohore. Dhe pas kalendarit ne përfundojmë bashkë, nëse do të takohemi në orën 9 në fleshin informativ. Unë ju falenderoj që na ndoqët që deri tani, miru pafshim deri atëherë. Më 21 dhjetor 1970, herët në mëngjes, një punonjës i shtëpisë Bardhi dërzon presidentit Richard Nixon një letër. Pak minuta më vonë, do të ndodhte edhe një takim mjaft i çuditshëm mes presidentit të SHBA-ve Nixon dhe yllit të muzikës Elvis Presley. Në një prej zyrave të shtëpisë Bardh, Elvis i paraqet Nixonit propozimin e tij mbi një temë mjaft prekse, siç ishte edhe ajo e luftës kundër dhunës, përdorimit të drogës, mos pajtimit dhe protestave. Më konkretisht, në letrën e drejtuar presidentit Nixon, shprehte respektin e tij ndaj presidentit
Në disa prej rreshtave të kësaj letre thuaj, zotëri, unë mund dhe do të jem në çfarë do shërbimi që ndihmon zhvillimin e shoqërisë tonë. Unë nuk dua të më jepet një titull ose një pozitë caktuar. Unë mund dhe do të bëja më mirë po të isha bërë një agent federal. Unë jam në këtë aeroplan me senatorin George Murphy dhe ne kemi diskutuar problemet me të cilat vendi ynë po përballet në këto ditë. Kështu përfundonte letra e yllit muzikës. Nga ana tjetër, presidenti pohonte se Presley mund të arrinte në një zgjidhje të mirë duke patur edhe besueshmërinë e njerëzve. Presley u shpreh se ai mendonte se The Beatles ka qenë një forcë reale për frymë anti-amerikane. Ai tha se Beatles erdhi në këtë vend, fitoi shumë atë mëdha dhe pastaj u kthye në Angli, ku promovoi një temë anti-amerikane. Presidenti më pas pohonte se përdoruesit e drogës ishin ata që ndodheshin edhe në pararojt protestave anti-amerikane. Presley u shpreh për presidentin në një mënyrë shumë emocionale se ai ishte në anën e tij. Presley përsëriste se ai donte të rikthente në një farë mënyrë edhe respektin për flamurin amerikan. Në fund të këtij takimi presidenti Nixon dhe Elvis Presley shtrënguan dorën njëri tjetrit duke lënë të kuptohet se gjithë kjo përpjekje ishte në dobi të gjithë shoqërisë amerikane të kohës. Më 21 dhjetor 1958, De Gaulle u zgjodh presidenti i Francës. 3 muaj pas aprovimit të kushtetutës së re franceze, Charles De Gaulle u zgjodh presidenti i parë i Republikës së 5, duke marrë votat e shumicës së francezëve. Në qershor të atij viti, heroi francez i luftës së dytë botërore u thirr për të drejtuar vendin ku një revoltë ushtarake dhe civile në Algjeri kërcënoi stabilitetin e Francës. De Gaulle, një veteran i luftës së parë botërore, nuk mundi të modernizojë ushtrinë franceze në vitet para shpërthimit të luftës së dytë botërore, pasi kryeministri francez Henri Petain firmosi një armpushim me Gjermaninë naziste në qershor 1940. De Gaulle ia mbathi në Londër ku organizoi Francën e Lirë dhe grupimet ushtarake në kolonitë franceze në përputhje me kauzën e aleatëve. Forcat e tij luftuan suksesshëm në Afrikën e Veriut dhe në qershor të 44-s ai u emërua drejtuesi i qeverisë franceze në Murgim. Më 26 gusht, duke ndjekur invazionin e aleatëve në Francë, De Gaulle hyri triumfalisht në Paris. Në nëntor ai u zgjodh unanimisht presidenti përkohshëm i Francës. Dy vite më vonë ai dha dorëheqjen duke pretenduar se humbi shumicën në qeveri. Në 1947 ai krijoi një parti të re politike me një elektorat të moderuar dhe më 1953 u largua nga politika. Në 1958 një revolt në kolonin franceze të Algjerisë solli një krizë politike në Francë dhe De Gaulle era dakord të drejtojë një qeveri emergjente, i konsideruar si i vetmi lider me forcë mjaftueshme dhe me aftësi për t'u ballafaquar me situata të rrezikshme, ai u shndrua në një diktator virtual në Francë me fuqi absolute për 6 muaj. Një kushtetutë e re në vizionin e tij u aprovua në një referendum kombëtar në shtator dhe më 21 dhjetor ai u zgjodh presidenti i parë i Republikës së 5. Gjatë dekadës në vijim, presidenti De Gaulle i dhe Algjerisë pavarësinë dhe tentoi të ndryshojë kursin ndërkombëtar të Francës duke e larguar atë nga NATO, e dominuar prej amerikanëve, dhe filloi prodhimin e armës atomike. Demonstratat studentore dhe grevat e punëtorëve të 1968-s zgërryen mbështetjen e tij popullore dhe më 1969-ën propozimi i tij për një reformë kushtetuese u hodh poshtë nga votuesit francez. Më 28 prill 1969, Charles De Gaulle, 79 vjeç, doli përfundimisht në pension. Ai vdiq një vit më vonë. Më 21 dhjetor 1937 në një kinema të New Yorkut u shfaq premiera e filmit Borbardha dhe Shtatë Xhuxhat. Borbardha, prodhimi Walt Disney, ishte filmi i parë vizatimor me ngjyra dhe metrazh të gjatë. Filmi i mori prodhuesve 4 vjet punë. Kritikët e duar trokitën filmin dhe e konsideruan atë si një prodhim elegant me muzikë të lehtë për të kënduar. Borbardha dhe Shtatë Xhuxhat ishte një ndërmarrje e rrezikshme financiare nga studio Disney, por megjithatë pati një sukses të madh në kinema. Në vitin 1938, më shumë se 20 milion amerikan paguan që të shihnin adaptimin vizatimor të përrallës së vëllezërve Grimm, ku Emira e mishuruar në figurën e Borbardhës triumfon mbi të keqen e personifikuar tek shtriga. Fitimet nga filmi u përdorën nga studio për të prodhuar filma të tjerë. Më
21 dhjetor 1931 u inaugurua fluturimi një aeroplani me dy motori, cili më vonë hyri në histori. Aeroplani DC-3, i ndërtuar për fluturime komerciale nga kompania avionëve Douglas, kishte një kapacitet prej 21 pasagjerësh dhe udhëtonte me një shpejtësi prej 260 km/h. Disa nga versionet e para të këtij avioni përfshinin ndenjëse që mund të shndërroheshin në krevat gjatë udhëtimeve të gjata. Avioni mund të transportonte bagazhe me peshë deri në 1600 kg. Ai u bë mjet i kryesor i transportit të trupave të aliatëve gjatë luftës së dytë botërore. Mbi 10.000 avion ushtarak u prodhuan dhe disa prej tyre akoma fluturojnë në çdo kontinent. Më 21 dhjetor 1995, qyteti i Betlehemit kalon nga Izraeli nën kontrollin e Palestinës. Betlehemi është një qytet palestinez rreth 10 km në jug të Jeruzalemit me një popullsi prej rreth 30.000 banor. Ai është kryeqyteti i Autoritetit Kombëtar Palestinez dhe një qendër e kulturës dhe turizmit palestinez. Betlehem pohohet nga krishterët jetë vendlindja e Jezusit të Nazaretit. Qyteti është i banuar nga një prej komuniteteve më të vjetër të krishterë në botë, ndonse përmasat e komunitetit janë zvogëluar në vitet e fundit për shkak të emigrimit. Qyteti u shkatrua nga samaritanët në vitin 529 pas Krishtit gjatë revoltës së tyre, por u rindërtua nga perandori bizantin Justiniani i parë. Betlehemi u pushtua nga kalifati arab në vitin 637, i cili garantoi siguri për tempujt fetar të qytetit. Britanikët morën kontrollin e qytetit nga Osmanët gjatë luftës së parabotërore, gjë që u përfshi në një zonë ndërkombëtare. Sipas planit të Kombeve të Bashkuara të vitit 1947 për ndarjen e Palestinës, Jordania aneksoi qytetin më 1948 gjatë luftës arabo-izraelite. Më pas Betlehemi u pushtua nga Izraeli në 1967, e ndërsa që për vitin 1995 Betlehemi qeveriset nga Autoriteti Kombëtar Palestinez. Betlehemi përbëhet nga një shumicë popullsie muslimane, por është edhe shtëpia e një prej komuniteteve më të mëdha palestineze kristiane. Betlehemi u administrua nga mandati britanik prej 1920 deri 1948. Në rezolutën e vitit 1947 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara për ndarjen e Palestinës, Betlehemi u përfshi në enklavën e veçantë ndërkombëtare të Jeruzalemit, që do të administrohej nga Kombet e Bashkuara. Jordania mbajti kontrollin e qytetit në vitin 1967, kur Betlehemi u pushtua nga Izraeli, së bashku me pjesën tjetër të Bregut Perëndimor. Më 21 dhjetor 1995, trupat izraelite u tërhoqën nga Betlehemi, dhe 3 ditë më vonë qyteti u vunë në administrimin e plotë dhe kontrollin ushtarak të Autoritetit Kombëtar Palestinez në përputhje me marrëveshjen e përkohshme në Bregun Perëndimor dhe rripin e Gazës në vitin 1995. Zgjedhjet e para komunale në Betlehem u mbajtën në 1876. 100 vjet më vonë, në vitin 1976, një amendament u miratua për të lejuar gratë të votonin dhe për të bërë antar të këshillit, dhe më vonë mosha e votimit u rrit nga 21 deri në 25 vjeç. Sot Këshilli Bashkiak i Betlehemit përbëhet nga 15 antar të zgjedhur, duke përfshirë edhe kryetarin dhe nënkryetarin. Një statut i veçantë kërkon që kryetari i bashkisë dhe një shumicë e këshillit komunal të jenë krishterë, ndërsa pjesa tjetër e vendeve nuk janë kufizuara në ndonjë fe.